Në qovë se Shqipja ka zgjedhur strategji loje për të bërë zhurmuse 24 orë, qovë se Santjana ka zgjedhur strategji loje për të qenë një hipokrite e thekur, qovë se Linda ka zgjedhur strategji loje për të qenë për të provokuar seksualisht, dhe fundja mirë bëjnë, ti ke zgjedhur për gjatë gjithë rrugëtimit tënë në shtëpinë e Big Brother, një strategji duke viktimizuar veten. Ne shohim një Azem që herë nën presion, herë i vjen keq për veten, herë kujtojnë të kaluarën e dhimbshme, herë ndihet i vetmuar në një shtëpi mes 20 banorësh, dhe jam i sigur që ti nuk e bën se ndjen, po ti e ke zgjedhur me vetdije këtë strategji dhe stop, ndaloje, sepse në sytë e publikut nuk je një fëmijë i vogël që ke nevojë për mbështetje, për dikë që të të marrë prej dore, dhe të të çoj deri në finale. Ti je një djalë i rritur, ke eksperiencat e tua të jetës. Unë jam i sigur që ti nuk ndjen për Albën dhe Alba nuk ndjen për ty. Mes ju të dyve nuk ka energji. Haroje, se dallohet robi dashuruar. Ne nuk jemi në Iran dhe në Korenë e Veriut që po puthej një femër e more për grua. Edhe o vendos. Vendos Sheriati, vendos Partia Komuniste, Azem. Jeton një vend perëndimor ku njerëzit janë aq pervers, aq të zgjuar, aq të djallëzuar, sa ti duhet të ishe lider në atë shtëpi. Dhe ti ke nevojë, po të flas si gazetar, si psikolog, për terapi klinike. Dhe nuk është ofendim, është këshill. Okej. Okay. A di çfarë është terapi klinike? Është çdo banor, çdo banor i asaj shtëpie të tregojë të fisnik dhe të bizetoj me ty një nga një të të jap orientime si të dalësh nga ajo situatë. Se ne par djetë të premten, pam një Azem që u lumturua që bileta e fatit e ktheu në shtëpi, pasaj shohim një Azem që shkon të dhomë e rëfimit dhe thot do dalë, pasaj shohim një Azem që është gjelos për Blerandon, si mund të jeshtë gjelos për Blerandon, ti dhe Blerando e një soj o vla. Ju nuk e do një Albën, lëri një këto fuqa i përgjë, e nuk e do një Albën, nuk e do një Albën, ju do një vetën tuaj aty, dhe ke gjetur strategji të gabuar, djalë, o ushtarë, o lojtari port, o shqiptari Kosovës. Faleminderit, tashmë ki pëlqyen. Trego, më dëgjoj një sekond. Trego veten tënde anën tjetër të medaljes. Mos kërko mëshirë. Ne nuk duam një Azem që të na vijë sa keq ai djalë. Ai djalë është me edukatë rritur në perëndim, ai djalë duhet tregoj vlera dhe të sakrifikoj. Ndaj e dashur e dona, po më dëgjon apo jo? Po. Të lutem, vazhdo, këshilloje. Qëndroj afër, sepse do t'a di edhe Perëndia, do t'a di edhe publiku, do t'a di gjithë klan Kosova, do t'a di gjithë Shqiptaria, më beso. Nxjerrja atë djalë nga bataku ku është futur dhe le të kthehet në lojë në ditët e tija më të mira. Faleminderit, danke. Faleminderit, bla.